mirëmbrëma miq. Kemi dy ngjarje njëra mbas tjetrës. Është ngjarja e parë ka lidhje me ditën e djeshme ku gjykata ka marrë vendimin për lënien në burg të Fredi Belerit. Ndërsa ngjarja tjetër ka të bëjë me ditën e sotme ku gjykata ka hapur rrugën për ekstradimin e Edritan Gojajt, ish luftari UÇK-s, familjarisht bashkë me tjatin e tia. Kam të ftuar këtu për të folur rreth kësaj, profesor Fatos Flosin, profesor Mirëmbrëma Cerdhe, dhe mikun tim Gnjosin e marrëdhënieve ndërkombëtare Arben Andoni. Ben, Mirëmbrëma Cerdhe. Përshëndetje. Atëherë, profesor, po e fillojmë nga ngjarja me Greqinë. Fred Belerin e ke pasur në përdosje pra i sa mund të thuhet? Jo, nuk pretendoj se në përdosje, po jam interesuar. Se kush ishte Fred Beleri? I interesuar, kush ishte Fred? Ky shpesh e ka mohuar që ka marrë pjesë në ngjarjen e Peshkëpisë. Nuk është në ngjarje e bukur që ta aprovosh. Kështu që është normale që ta mohoj. Po. Ta dhe normale. Por, faktet janë faktet. Por, që në pjesë e sa ngjarje. Artan Hoxha nëzori dokumente gazetën që flisë, gazetën asaj kohë që flisë me krenari, Eleftherotipia, që flisë me krenari për pjesë marinë të tjerë. Kjo është e keqja pra. Dhe problemi kërësor në gjithë të ngjarje nuk është që ky po mbahet tani për këto ose për atë. Kjo ishte pothuaj e parashikueshme. Me formën që ka zona zgjedhore, o bashkia Himarës Këtrau, nuk është aq kollaj që të fitonin grekët aty. Dhe sigurisht kanë lëvizu fort. Por problemi kryesor është e atyre që e bën kandidat për mua. Nuk është problemi asë i Fredit, asë i grekëve që protestojnë. Ata e kanë pasur zakon gjithmonë të protestojnë. Është politikë e tyre, është një politikë që ka pretendimet më të mëdha brënda Greqisë sa për Shqiprinë. Tani, ne jemi ata që e pësojmë një qikë, po s'duhet mërzitemi. Se në fundët, edhe kryeministrë, ata që janë në pushtet në Greqinë, to në kanë me rakti të regojnë popullit tyre që shko ata përpichën. Gabimisht duke i qytur që Mariotës sigur. Gjithasi, ka shkuar në kreshendo gjuha e tyre, presionet e tyre? Po që kanë si po. Së është për të shqetsuar. Të janë deklarata që lidhën me ngjarje që unë konsideroj që në kuadrin e marrëdhënieve me dy shteteve që thashë. Profesor, a kemi një lloj mos funksionimi të shtetit shqiptar? Një njeri i cili ka marrë pjesë në masakër në vrasjen e dy ushtarakëve shqiptar, pastaj dënohet për nxitjet urrëties etnike sepse ka djegur flamurin ton shqiptar në Himar. Dënohet nga Shqipëria, dënimi i cili konfirmohet edhe nga Strasburgu, nuk gjehet i padrejt ky dënim. Dhe një njeri cili shkon në për konferenca ku kërsënohet teritorialiteti, tërsia teritoriale. Prandaj unë thash, problemi kryesor këtu është atyre që e vun kandidat, iku, ti po pyet një të shmundur që shteti duhet, po pra, zakonisht rusët e zgjidhin me çaj këtë punë. Po unë nuk po them që juve t'i jepni çaj, Fredit. E kam mbllavin që në Greqi ta japin çajin, të japin edhe plumbin, se po të flasësh kështu siç flet Fredi për çambrin në Greqi. Nuk është zgjidhje ajo. E di, nuk po bëj thirrje se mos më jive për thirrje të se mashallah kemi. Shiko, Fredi s'është kërkushi që të shpenzohesh të ato çaj për të. Okej, nuk ka vlerë këto, nuk është se. Problemi për një çast po e pranojmë atë gjithu. Por jo, nuk ka vlerë. Problemi është shumë i thjeshtë, pse duhet zgjidhë Fredi? Kjo është puna e opozitës. Ore, do opozita është gjysma e këtij vendi apo? Do, po, gjysma e këtij vendi. Është gjysma e këtij vendi tani. Na ka rastisur një shejtan në kryet e opozitës. Problemi këtu është shteti shqiptar, a duhet të bëjë ligje të tilla që ndalojnë promovimin e personazheve të tillë në të ardhmen, se mund të na vijë një ditë Karathanos këtu edhe. Ku diun pse nuk e bëjnë, mbase duhet bër, po pse se bëjnë ose të gjithë kanë frikë se mos akuzohen për mungesë demokracie, se sigur përshkojmë drejt një autokracie, në qoftë se do bënim ligje të tilla. Këtu, çdo gjë që bën qeveria për një gjysmë tjetër e kundërshton, nuk them se i bën të tëra të mira. Qeveria ka nevojë edhe qeveria për kundërshtime, po jo në çdo gjë, në çdo gjë. Unë shoh komisione parlamentare nga njëherë kur më qëllon televizori aty, është bërë një propozim për
një ligj, kudo një shtes linje, amendime, mëse thashe, opozita vetëm e kundërshton. S'kam dëgjuar në herë thotë po, kjo pjesë është e mirë, kjo pjesa nuk bën, duhet ta ndrojmë se... Pa. Kështu që nga kemi pamirë, ne akoma si jemi në 30 vjetë, ca vjetë pak, 30 vjetë më mirë. Kemi që një shtetë që nga 1992, që shteti po funksionon me parimet e demokracisë, po në ndimojnë dhe bota që këtë pun të bëjmë sa më shpejt, po janë shumë pak për të kryuar një model serios të shtetit demokratik, me gjithse po kopiojmë, kemi, po na detyrojnë të kopiojmë në Europë. Kemi edhe 112 vjetë shtetë, kemi edhe 112 vjetë shtetë. Ja, shiko, të gjithë e dim që njerë shteti i diktaturës ishte tjetë gjifarë, ishte tjetë gjifarë. Shteti ishte ai, shtu shumë i fortë, më thash, por atje kriteret ishin fare të tjera. Ai ishte të pranonte që ishte diktaturë proletariate, ai të bënte armik për çdo gjë, po të vidhi një gjë, të bënte armik edhe këtë rrugë kishte zgjedhur, domthonë për të trembur njerëzit për ti. Tani pretendojmë të kemi ca parime të tjera. Dhe janë parime shumë zorshme, se janë vende shumë të zhvilluara dhe kanë këto probleme për ditë, thashë ja. Dëgjojmë kryeministrin e Italisë, jo do ta forcojmë këtë tani, do ta forcojmë atë. Do të thonë, ata vazhdojnë akoma, pse se s'ka fund demokracia. Po ta shtrëngosh, duket sikur largohesh prej saj. Po ta lirosh, kthehet në kaos. Kështu që duhet një ekuilibër i cili është dinamik, nuk është ti e bën një herë dhe u zgjidh. Ndrojnë situatat, ndrojnë kohët, ekuilibri duhet një tjetër. Kështu që është demokracia për sa duke të shqikë vështirë. Kërkon një ekuilibër është. A vërtet është. Që duhet korrigjuar për herë. Historia e botës është histori diktaturash dhe me gjithë se kanë kaluar në për histori diktaturash nuk është se kanë problemet të tila me të ndjerën dhe i shtetit. Do me thënë, kur jem puna për çështjen kombëtare, edhe shtetet e reja që nuk e kanë njohur pambarësinë, janë bashkë pozitë dhe opozitë. Jo, është një ndërtim. Ne, unë jam rritur në atë regjim. Qartë. Erdha 40 e ca vjeç në këtë sistemin e ri, pra kalova goxha vite atje. Është fakt që shteti në atë regjim ku është pal. Pra ishte një shprehje që qarkullonte në popull. Ç'të bën qeveria sa bën as perëndia. Dhe më të qeveria ishte vërtet shumë e egrë. Dhe njerësit ishin mësuar me këtë punë, e pranonin se pranonin, më thethash, ishin të qetë. Ta flasë për shumicën, shumicën dërmusë, bile. Oh. Jo. Ndërkohë që tani është tjetër gjëfare. Tani është tjetër gjëfare dhe duam një kohë, akoma ka mundësit sa saj kohë, presim shumë nga shteti, presim të tëra brile nga shteti. Arrejnë jo, shteti është një, një strukturë që mban ekuilibrat mbi dispalve. Qërt. Në demokraci ka shumë palë, grupe interesi quen bile, dhe shteti ka detyrën të mbaj ekuilibrat mbi dispalve. Dhe ose në është një gjë vërtet delikatë dhe jo aqë kodashme. Kështu që për 30 vjetë unë them që jemi akoma herët, se përveç që mund t'i vendosur, se ajtë po i kopjojmë ligjet, kudu, të një shtetë që i quim dhe punë, englesë më pëlqenë, ka një tradit, ka një... Ajë se po e kopëm gjithë anglezë. Po si lidhje kemi ne me anglezë? Ë? Që lidhje kemi ne me anglezë? Jo, që kemi lidhje. Unë po them si shteto, një shtet që është quhet i konsoliduar. Për hatër të mbretërisë, për hatër të historisë vetë, më the thash, nuk e di, po ja i shkruam, nuk janë ligjet. Ligjet duhen zbatuar. Ne në çdo zbatim, në çdo hap të zbatimit hapim një problem gjithmonë. Jo duhet kështu, jo duhet ashtu, shpejt në gjykatë kushtetuese, jo. Pra, jemi në një fazë ku akoma si jemi mësuar me demokracinë, nuk e pranojmë unë pak, klasë për vetë time, nga një herë të more, pëse së bëhet shumë, pëse së pasaj, tak nga lojë dhe më dalë, profesor, kështu ishtë atë herë. Ka pasur informacion në atë kohë shiu, se mua më duket edhe një loj meftëshio e organeve lizbatuse, për organizimet të tila për shumë në vidin, 2003 në zgjedhjet bendore, mbajnë mënd që këta sulmuan dhe gazetarët, këta që vinin nga Greqia, këta njerëzit e Omonia. A ka pasur informacion shiku në atë kohë për organizimin e këture njerëz, a merte masa për ti neutralizuar këta njerëz? Jo. Jo.
S'keni pasur informacion? Jo, s'kemi pasur, të anturisht e kishim, ishte një nga detyrat që kishte drejtoria e zbulimit, por nuk është se kishim informacion të detajuar. Ne... Se mund të flisni, ka ardhur kua që mund të hapen këto arkiva? Jo, nuk kemi marrë me personat veçantë. Kemi marrë pak të një të diun. Po flisni për fenomena, në? Ha? Flisni për fenomena? Fitesh për fenomena. Si fenomen, diqesh, e bisedoni me grekët. E kemi biseduar me vones, po e kemi biseduar, erdi një kohë, i tash të dhja, adi, japim kartat, shefi të shurbimit, ishte një burë zotri për tërë. Dhe ta sa to s'është në dorën tonë kjo, po lëre, më vjen mirë që e dëgjoj ta, po mos e vazhdoj më tutje. Është ai që pastaj ata e rrëzuan nga detyra kur u arrestua i në Kenya i Turku. Aha, se po, ai kurdon, Öcalan. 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 Pse nuk ishte në gjendje ta mbronte Öcalanin, sepse ata e kishin si punë. Pra, ata e mbronin. Mine me sahat në kufi. Hoqën. Ky ishte një nga krepa. Dhe ai tha që aviator ishte, do tani ishte oficer madhor, kishin. Dhe ai tha se është në komandën e jugut të NATO-s, nuk është në dorën tonë, tha ai. Ne bëjmë detyra tave, janë të tjerë që vendosin. Të kuptova. Se vërtet i thash, hajde. Të kuptova. Unë kisha për kontrabandën, jo për këtë punë, se këtu për këtë punë unë guxoja ta hapja këtë punë, se ata ishin ata që e bënin këtë punë. Kështu që s'bëj po për kontrabandën. Thash, qeveria më kërkon që unë të jap informacion. Më ndihmon thash. Besoj se s'keni ndonjë problem ju që pas u bë kontrabandë, u prish punë shtetit. Qeshi do, no, dhe e pranoj këtë lloj oferte, po ta nuk janë në dorën tonë të gjëra, as për kontrabandën, jo për këtë. Okej. Në fakt aty e kanë në kontroll politika dhe unë mendoj që kjo është politike e gjithë kjo është. Është politik, nuk është se me këtë merren organet e shtetit, mbase në financim. Jo, do unë besoj që në financim dhe bëhet mbase. Bëjnë shërbime financime që po dhe ato janë politike praktikisht urdhëronë, jepet fondi dhe të një tjetër. Ben, ngjarja Beleri, ty të kemi dhe nga Vunoj. Ju të Vunojit nuk shkonim mirë me... Ne jemi pjesa shqiptare. Jeni pjesa që si që cilëson të Petro Markoja, të Bardhët dhe të Kusht. Të Kusht? Petro është pak ambik në historinë e vetë. Kam përshtypjen që lë shumë për të dëshiruar të paktën, megjithëse kujtimet e tij janë të mrekullueshme, përsa i përket njohjeve dhe kështu. Interesant. Po Dhërmiu është vërtet që kanë një lloj identiteti lingvistik. Ata e kanë si pjesë të krenarisë së tyre dhe gjithmonë me vunojnë kanë pasur përplasje sasiore për pjesën e kishësave. Se kisha pak ata kishin dhe priftri, Vunoj ka pasur, dërsa ata kanë pasur më shumë dhe ritualet në Dhërmi, bëjnë greqisht. Por dhe njerëzit tanë Vunoj, për shumë, njerëz të fundit që kanë vdekur janë bërë me rituale greqisht, që nuk ka tingëlluar mirë në fshatë, sepse fshatë ishë mirë fili shqiptar. Por njerëz të fshatit, për shumë, unë di dhe njerëz të mitë, kanë qenë grushtin e shtetit në Greqi. Dhe identiteti është shumë i përzirë. Kam gjetur një element shumë të rëndësishëm ke Shmidi, i cili flet për këtë pjesën ambivalente të identitetit tonë. Shumë, ka pasur slav deri atje, shumë si që ka pasur shqiptar shumë atje për deri në Nish, ose ka pasur të hapur në Greqi, dhe gjithë Balkani është i tjetë. Për ju më pysin për Beleri. Më falë, duhet një minutë, parur të Beleri, kure kam pyotur profesor Gjufin, i cili ka bërë një libër shumë të mirë dhe shumë voluminoz, Arbërit e Jugut, ku fletë pikrisht për këtë zonë të Shqipërisë, dhe në historinë e mesjetës të tyre. Kur e pyeta në emisionin e fundit, më tha që e gjithë kjo ka ardhur, sepse gjatë kryengritjeve të Himarës, Himariotët preferonin, Himariotët, kur flasin për Himariotët, flasin për shatrat e bregut, preferonin të qonin familjet në Greqi dhe vetë të vazhdonin luftën në tokë. Kjo bë në Korfuz, i qonin familjet në Korfuz, por kishte raste që kryengritjet vazhdonin me vitet të tëra, dhe ata mësonin gjuhën aty, gjuhë të cilin pasaj e mbartë një këndej, dhe gjuhë që jetonte për shkakun, sepse jetonin edhe me trektime atë Korfuzin që kishin përba. Ka një element tjetër që konfuzon këtë.
Dhe Lementi ka ardhur nga një studius shumë i mirë shqiptar, i cili jep mësim selanik në Aristoteles. E folur a i marës, e para viteve 90, është e folur e atikës. Njerëzit të cilët shtektojnë nuk mund të marrin dot dialekte, marrin kryzime gjuhësh. Kurse e folur atje ka qenë e kalcifikuar, për shkak sepse tillë Shqipëria ka qenë e izoluar, e atikës të shekullit të 19 të dekadës dytë, sepse greket për shkak të akademisë, për shkak të studimeve të mëdha. Dhe ky është një element akoma që e vështirëson ekuacionin që pse ka ngelur kaq me këtë lloj identiteti. Atëherë, profesor Xhuhi më ka thënë kur e kam pyetur një herë për grekët e Dropullit, më ka thënë që nuk janë kufitar, janë edhe ai më thotë për këta që janë të atikës. Kostumet është tjetër gjua, tjetër pjesa e ardhjes së tyre. Nëse kjo pjesa e marrës është një pjesë që unë besoj historia ka punë akoma për të bërë. Okej, okay, nuk jam duke folur, nuk jam duke folur për Himarën, më ngacmoi Atika. Po. Dhe kur më tha që zona e Dropullit nga kostumet dhe nga këngët janë të zonës së Atikës, nuk janë vazhdimi i tokës greke, le të themi, janë të implementuar në kohën mund të ketë pasur një epidemi dhe perandorit e kishin këtë zhvendosjen e popullsive kur zbraze një territor, çonin popullsina dhe territor. Ky është momenti jonë që dhe unë besoj që është një nga problemet akademisë tonë të shkencave, që nuk pranon një nga teorit më të njohura që është në Ballkan. Për pjesën e shtektimeve të popujve shumë. Ky nuk është vetëm për shqiptarë dhe ne po e shikojmë. Shqiptarët gjithmonë kanë shtektuar. Ne nuk kemi ndonjë popullsi mirëfilli sedentare, përveç veriut që ka qenë i detyruar të ishte izoluar. Ko vetëm të them një element, në zone Kurveleshit, për shumë, kanë qenë aq të lëvizur njerëzit, sa para dy shekuj kishte shumë femra që dinin të lexonin dhe të shkruanin, që është një element i jashtëzakonshëm, se Kurveleshit është gati enklavë malore. Po, tidhemi ke pjesa e Belerit, që unë mendoj që me atë mbiemër, unë zbesoj që është i komunitetit grek, besoj dhe më vjen shumë mirë që jam një mendje me profesor Klosin, dhe nuk duhet ta shmangim këtë. Faji më i madh është i partisë së Zotit Dule. Ka bërë një nga, sa them, duket që është një lloj instruktazhi për ta mbajtur Himarën peng. Pse? Himara ka shumë individ të mirë, qoftë nga diaspora, mund ta sillen. Ka shumë individ të mirë. Dhe gjithmonë tashmë për shkak të reformës territoriale, pjesën e Himarës e dominon prapa toka, hinterlandi. Hinterlandi janë një pjesë janë e madhe muslimane, pe janë mirëfilli shqiptar dhe me veti e shumë të madhe nacionalistë. Si që është edhe vunoj dhe rritiku, pa çka interesat, se dhe në vunoj ka njërë interesat e tyre. Dhe në votime normale, pa tjetër që kjo pjesë dominon dhe ka bërë një veprim shumë të mirë politika shqiptare kur janë bashkuar. Por në këtë rast, dhe për t'i lënë zonën e Himarës, sepse në qofë sa ta janë të bindur për ta shu, Zoti Dule duhet më ndonë të për një personaj me dignitet. E para të përfajson të Himarën e re, e dyta të përfajson të një Himarë e cila vërtet ka nevoj për problemin e pronave të zgjidhjes, dhe treta për një Himarë me vetie politike ndryshe, sepse shteti shqiptar ja ka dhënë statusin e minoritetit lingvistik, kanë të drejta besoj sa pak minoritetet tjela lingvistike kanë. Bërë fjallë për 4.000 veta. Për 4.000 veta. Jo, më falë, 2500, se 4.000 janë vota që ka marrë Beleri. Futët dhe po, Palasa. Beleri dhe mori dhe edhe në Kudhës, edhe në zonën e Labrit. Në këtë pjesë. Mërin lunë lërë së po prafë. Po, të ndaj, nuk është aq shumë për të dëshuar që ka blerë. Jo, jo, unë se dyshoj që ka bërë vota. Problemi është që nga studimi që ka bërë Arditit, është i ky djali, po nxjerr këtë pjesën hegemonisë greke e cila po përfshin dhe pjesën e hinterlandit kene, që normalisht dhe prap kalëm këtë tezat që ti nuk i ke qef shumë të pjesën e historisë, po që realisht neve
vazhdimisht kemi bërë flirte me komsin, kemi bërë flirte me pushtusit, etjera, etjera. Dhe një gjë e tillë po na ndodh tashi, është e paimagjinueshme në zonën e Lumit Vlorës të marrin vota grekët, sepse ti e di akoma ata kur të ofendojnë me Balist. Grek, pik, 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 kaq, dhe tjera. Dhe ky është një problem që unë mendoj që opozita duhet kishte mirësinë të paktën që ndoshta dhe të hynte në bisedime, tishte kandidati tyre. Ska, po tishte një kandidati për bashkët. Shiko, kam idenë që ata morën vota në zonat e Labrif, si që janë, më thonë ato të Lumit Vlorës, sepse aty ka probleme me pronat, me të cilat Goro nuk është treguar shumë i drejtë. Jo vetëm për shkak të tij, ka pasur edhe presion nga lartë, dhe aty, siç e folëm edhe para emisionit, janë dyndur gjithë oligarkët shqiptar, Mane, Kastrati, Gjikuria, pa fund, po marrin toka, po dalin në det, po vazhduan shumë me të shtyrë, kanë për dalë në Korfuz. Dhe kjo ka krijuar probleme me vëndalit, të cilët kanë bërë që edhe shumë element shqiptar, të thegur shqiptar, të votojnë për Belerin si një lloj presioni ndaj qeverisë, që ndalo këtë ofensivë të këtyre oligarkëve. Një pjesë e këtyre, po të them dhe për njerëzit e mi, nuk jetojnë më në Shqipëri dhe nuk duan të vinë në Shqipëri. Jam duke folur Ben, jam duke folur, okay, më jam dakord për këtë gjë. Unë jam duke folur për zonën e Kullsit, ku kam qenë me njëherë mbas votimit dhe njerëzit thanë tekstualisht, ai nuk është se mori shumë vota, po mori aq vota sa që pak aty, pak këtu, pak këtu përmbysën rezultatin. Partia Socialiste nuk ja vari këtij muhabetit, sepse po të ishte për 19 vota ja kishin bërë dermanin 19 votave. Dhe thoshin, ja dham Belerit për punën e pronave se po na marrin tokat, po na lën pa toka. Do me thënë, ka një konflikt social aty brënda, nuk është vetëm konflikt që ka fituar Beleri se zona e Bregu zbuloi identitetin e vetë grek. Është edhe kjo anë e kësaj. Shiko, mos u çudit në qoftë se do të vazhdoj këshu. Kjo pjesë ke për të dëgjuar krismën pak më vonë. Grekët do kërkojnë organizim gati të dhe gjithë jugut Helen, të këtyre fshatrave që i kanë helenizuar në përmjet kësaj. Ky është shqetësimi politikës që do të ndihë. Po, kanë filluar, unë kam dëgjuar që edhe në Çoraj, për shumë, kanë filluar, i cili është një fshat miks, ortodoksë o musliman, ku ortodoksët janë shqiptar, dhe, kanë filluar paguajnë pensione në atyre që kanë betur. Dhe ky është një problem, që do galojme, dhe unë kam frikë, unë e kam shkruar, që nesër dhe mund të kemi një zajednicë të fshatrave greke të jugut, një vetë lloj vetë qeverisje, sepse në qoftë se Himara shtrihet në jug, ti gati takohesh me Finiqin, aty me zonën grekofone, greke të Mirëfill, që kanë greke etnike që kanë aty, dhe pastaj lidhesh direkt me Dropullin, me Brezin Kufitar, do të thonë ty Brezi Kufitar të del komplet jashtë kontrollit, në qoftë se bëhet një tip... Por në fakt, që them diçka, kjo ka kohë që është e përgatitur. Pse? Ju kam thënë dhe njërë në emision, në qofë se arrinë spullohet Finiqi, Finiqi eklipson Butrintin dhe barazohet me Durakime. Durakime tashme e ka humbur atë se është urbanizuar. Finiqi është qendra e Pirit. Dhe ne do ishte shumë mirë koma për para, ndoshta dhe gjatë kohës diktaturës, pa duke që një bazë ushtarake vogël repart. Në qofë se ne do i kushtonim kujtesi, dhe një farë mënyre... Kujdes që të vini minat? Jo, jo. Në zonë, ka një loj vetie, dhe mua më vjen mirë për shumë, të gjendur për balë presionit grek, dhe ne mund të luaj me diversione. Të them një element, gjyshri tanë nuk identifikoheshin si shqiptar, as si grek. Më identifikoheshin si e period, e kishin turp të thoje grek, e kishin siklet të thoje shqiptar. Ti thoshe, për qa kuptimi ka kjo, qa gjuhë e keni jo? Ne jemi e period, thoshe. Kjo ka kaluar pak, këtë e di, ka marrë konotacion. Po, është ndryshe ta dish, ndryshe ta ndjesh.
Kjo është shumë e sikreshme nga... Jo, që duhet të them, Tom? E di, po më falë, se e duke folur me një tosh 24 karash. Po pra, se unë jam gjirokastrit dhe përmetar, edhe mua më kap brezi vorio e pirit, po vajtë më këshu. Shë që e di sepse shumë veta, dhe po përmënd këtu edhe Ilirian Zhupën, i cili është nga Çoraj, shqiptar, se me emri një Ilirian nuk mund të jetë, mos jetë shqiptar, ka qenë konsul në Janin dhe i thoshtë një ide shumë të bukur. Nuk e kuptoj pse kemi siklet nga përdorimi fjallës e pirë. Thoshtë. Sepse neve mund të quajmë prefekturën e Gjirokastër, prefektura e pirit të Veriut. Pastaj, kujt është e piri, hajde e zgjidhim me grekrit. Sepse ka një histori e pirë, profesor, edhe juve do një thoni diçka që ndoshta te kaluam temën se mund të ma thoni. Jo, ju lutem, ka që ishtë, ndërhyrja që do e dhe unë. Dishka në lidhje me identitetin greko-shqiptar dhe asaj zone. Unë problemin për erë pare kam dëgjuar nga Nafiz Bezhani. Nafiz ishte vërtet njeri i ditur dhe me shumë kuriozitet të registratuar problem. A ishtë nga Ftera, që është një fshat, në atë zonë praktikisht. Atë zonë është? Në atë zonë. Bashkë me pilurin, po. E kishtë trajtuar. Të problem që pse himariotët e mbajnë vetën për greke, ku është origina, pse ndërko që këndojnë, qajnë, në Shqipë, dhe kjo nuk është pak. Tregon një basë tjetër të tyre. Dhe si pas ti, ideja ishte kjo që përshkak të teritorit, që ajo krahin është me malet të qikës e të tjerë që e ndajnë nga kurveleshi e mëse të ashtë, dhe komunikimi të ture ka qenë kërësisht në përmjet detit me botën e ashtë. Që isha dhe me i kolajtë. Dhe duke qënë, që këtë e thotë dhe Gjufi. Po e thotë dhe Gjufi. Duke qënë dhe mercenar. Dhe kjo ishte një arsyet, malet që undanë në një farë mënyrë nga Labria. Sigurisht. Dhe duke qënë luftëtar, u bënë mercenar. Dhe sa ko ishte Italia e ndarë, dhe ishte mbërtria e Napolit. Edhe Venediku i merte shumë si mercenar. Kërësisht mbërtria e Napolit. I merte si mercenar që të ri, burat, grat, naturisht ata finin me lev, tash, dhe nuk di, një fërë greqisht, jo, në të kora. Pastaj, pas 860-ës, u bashku Italia, Rajo, Gjë, ata ngellen që keqë ekonomikisht. Ngellen keqë dhe naturisht, zidhja ishte tregtia me Korfuzin, dhe tash, dhe grekët të mënqur, si që janë, do në nisën për këndej, edhe për iftëri për dhe mësusë. Dhe pas taj shkëmbimi që e thatë dhe juve që në base i qonën dhe familjet për punë kërë ngritish, kjo është një gjithë tjetër në digjove dhe një. Do në thënë, jo, Gjufi ma ka thënë, kryuan lidhjet me Greqin. Pas taj një gjithë duhet kemi parasysh. Gjuha greke është, shumë e përdorë në rajon, ka qënë gjuha e Bizantit, do në thënë. Pa tjetër. Dhe është më komode. Ju duhe edhe përstrektim. Që janë shumë faktor, që janë faktor ekonomik kërësisht, Bezhani ishte, kjo është Bezhani do, bënë që kjo krahin të pëlqente të që është grek, të kishte mardhenjet mira me Greqinë, më se tash. Pra, historikisht është tjetër gjë, por... Po, shkencërisht është tjetër gjë dhe... Beni... Përfunduan në situatën e soqme, që pra për komoditet, për pensione, për... Për pasaporta greke, të tashë të taj kanë më gollajnë. Nuk e di sa është trupa votusa aty, po 2500 që janë të identifikuar si grekofon, si bilingual, nuk është në një shifër që ti mund të pretendosh për autonomi. A, kjo mund të përdoret kjo triku, që ti fiton komunën, po duke fituar komunën, ke fituar nga qafa e logaras, edhe deri në bufim e sarandë. Po pra, kjo shilja, ti me 2500 dhe harin të marrë është një teritor që ka 20.000 votus, të cilët nuk e dipë se nuk kanë votuar, sa s'kanë qënë. Problemi është se me këtë rast ata futën dhe në Interland. E që ka njëkur njërës, jo futen pas malën. Pikrisht, kjo është rashtrirja e tyre. Dhe vim të Beleri, historia e ti, këndvështrimi e ti dhe synimi e ti, nëse ka filluar i zbut tonet, edhe Greqia i zbut tonet, një zotaj që thaë, nuk thejmë thaë që ta lironi, thaë ne respektojmë shtetin ligjor, thaë, fjallimi fundit që bajtë. Të bëjë betimin. Po, të pak në lereni të bëjë betimin. Po mendoj që një problemi mbalt në rastin e Zotit Beleri është problemi politik.
me një dosje që opozita jonë e shpërndar pretendon që ka pasur masakër si edhore dhe përmend dhe individ. Unë besoj që ka pasur njerëz cilët kanë bërë kundravajtje dhe më shumë se kundravajtje në zgjedhje. Dhe mos të dënohet askush dhe ti të marrësh vetëm një personazh ta lësh pas hekura, unë mendoj që kjo është pjesa më e vështirë. Një njeri i tillë unë mendoj që demaskimi do ishte shumë e madh mbas momentit të marrjes së detyrës që t'ja tregoje, domethënë ky je ti. Ndërkohë që bara e provës i ka ngelur drejtësisë, që është një barë shumë e madhe. Që e ka gjithmonë. Që e ka gjithmonë. Dhe nga ana tjetër, në Meksikë ka që duhet ta provosh ti. Ka një problem, ka një problem tjetër shumë madh që gjatë viteve për shkak të mosbashkëpunimit të mirë me autoritetet greke, ky personazh, një personazh që edhe vetë shoqërisë greke nuk i bën nder për ish të vërtetës, as ky as Indiri Kacifës, vjen një moment dhe ky shëndrohet në një hero. Shumë e turshme që Greqia me atë fuqi personaliteti që ka të ngelit për dorit si kaos njëri të tjilë. Me gjitha të bend, po. Në qovë se ky nuk do ishte arrestuar dy ditë për para, neve mund të ndodhim për balë fenomenit të ardhjes së autobusëve për votim, sepse makina ka ardhur. Po herdhe, në autobus. Do kishë në ardhur akoma më shumë. Ata e kanë këthyr. Ata e këthyr në votimin që ka fituar. Po pra po, po do kishë në ardhur akoma më shumë. Po, besoj. Dhe nëse nuk do ishte arrestuar, mund të vazhdonte intimidimi dëshmitarëve dhe mbrapa. Megjithatë, thonë që ka përgjime në telefon të bisedave të tia. Besoj, si që thamë pak në fillim, Zoti Dule, që është një nga njerëzit që ka vegjetuar më shumë në politikën tonë, i takon të merita në këtë moment që partia e tij është në dekadencë të plotë, të zgjidhë një njeri të paktën që të ruante imazhin e partisë tij. Po shumë, mua më duket që Duga imazhon vazhdimisht drejt ekstremizmit, ëh. Ka ko, që me Zotin Kacifa ai ka zgjedhur rrugën e ekstremizmit. Po nuk i takon njeriu që vegjeton politikën shqiptare. Kjo është zgjedhja e Dulës. Jo, kam përshtypjen se është dhe problemi i ligjit të partive politike dhe ne, se partia e këti, me apelitivët që ka, është për gjitha minoritetet. Do të qikosh si po përplasen minoritetet, anë si kanë filluar Maqedonasit me Bulgarët edhe Slavët. Dhe kësaj partia i takon të mbronte të gjitha të drejtet e tyre. Po më duket që deri tani Dulja, ose partia Dulja, po vëdhin një janë 30 dhe ca vjet jetë, se kam të gjuar, le të mbroj në një herë në një shqiptar që i prekeshin të drejtat, nuk ju të gjuar zëri Vasil Melos, në dijes pas, 92-95, që levon të hurin bëj shqiptarët e opozitës të shtatë palqefe, dhe kjo parti merte pjesë në koalicion me Berishën. Pa ishte më i kujdes shumë. Ok, kishte ishte më i rafinuar. Më i rafinuar, pa. Mund të thuash dhe më i trëmbur, po nëse më i rafinuar. Kam përshtypjen më i rafinuar. Edhe më i trëmbur. Se ishte akoma herët, sa kishte dalë komunizmi dhe nuk ju kishte dalë kollaj trëmbja. Por, mendoj gjithashtu që këta nuk mbrojtën, nuk i dëgjova ndonjëherë të flisnin për ndonjë minoritet tjetër, për minoritetin Maqedon, ose minoritetin Brakat. Këtë po them. Këtë po them. Nëse, profesor, deklarata e Mitsotakisit, kemi një lloj sulmi frontal të politikës greke, kërcënime në 360 gradë, do ju frenojmë integrimin, do ju presim fonde, do vëmë veton. Janë vërtet të tepërta. Janë të tepërta, është gjuna që për një çështje të tillë që unë nuk do të them lokale. Pse se unë jam i sigurt që në emërimin e këtij kanë dorë dhe grekët, jo vetëm Dulja. Pse se problemi nuk është që do zgjidhësh një grek. Në bazë të informacioneve që kam, unë kam ndikim lobby grek në Amerikë që është zgjedhur ky. Nuk e di detaje, por unë e marrë me mend, nuk di asgjë. Në qoftë se do vini një njëri, serios një njëri, asgjë. A i do bënte detyrën e kryetarit bashkisë dhe nuk do të shërbente. Nuk do të shërbente për gjëra që mund të kërkojnë. Këti, grekët mund të kërkojnë që të duan. Është i tyrja e vunë ata. Kështu që, kjo është problemi. Pse është vënë Veleri? Jo pse s'kanë grekët të tjerë.
Po s'kan grekët si ky. Që të binden që, me gati tu. Po pra, se ky, ja që të binden, po ky është inkriminuar, dhe të kata. Kështu që ky është akoma më i bindur. Dhe e ka treguar që nuk e çanë në fort kokën. Do të thënë, ose së mbushë mirë. Mi pra, nuk duhet të hynë në tila probleme. Probleme, veprimet e ti janë të tila. Probleme psikiatrike. Shu që nga kjo për pamje, them, Bejleri duhet ishin shqiptarët që mos të pranonin. Dhe shqiptarët në ato koalicion ishin Berisha dhe Meta. Ata ishin të rëndësishëm. Po të thoshin ata Dulës bërë një tjetër, si po, që Dulja do të detyrohesh të vinte një tjetër. Do. Pëse ishin ata, 12 e koalicionit, dule ashtë bishti kavallet, do, nuk ka një bashkrip. Edhe ato me brek në përkëmbe, mori, se 19 vota. Po, po, se ka marra koma, ne e marrëshim. Mi pra mirë, rezultati që u shpallë, po, se me mori. Pra, nga këpër të pami, unë e shuaj që, edhe Berisha gati-gati e tha dhe troqë këtë punë, që shiko, tha, Partia Socialiste do, me oligarkët e vetë, do tokat është i vetëmi që mund të... mund ta shpëtoj këtë tasgjith këtë problem do. Babaja kishte lënë amanet. Unë them që mund mos jetë problemi tokave, se do ju e that që aty ka përpjekje për të shpronësuar pronarët e vërtet. Ka dhe një gjë, tani po dalin pronarë dhe në toka që dikur s'konsideroheshin toka. Për para, kanë qenë kullota. Tokat e kripura, për shumë, nuk i pranon të njëri dhe ka pas bërgdeti shqiptar pa fund. Pa fund. Pse se po të kishe pronë në tokë, të kanë dalë pronarë të kënetat. Dhe të mamë në base për këtë tas nuk e pranon. Ty të kanë dalë pronarë në kënetat, ish kënetat e të gushme, kanë dalë pronarë. Po gjitha ndebur, në Golem ishin pisha, pisha pa fund, kanë dalë pronarë, dhe ndej kanë dalë pronarë, në se tash, dhe një loj. Jo, ka pasur zëra për falsifikimin të të mërshme, në kohën që ka... Nuk di detaj, por në fund fundit të unë kam i denë që... Ka qenë ligje që me dy të shmintarë, kryetari komunës se jep të tokën, dhe jam plotë që dakor që Bejleri si figurë ata i... si tu ashtë... i qënderon. I qënderon, sigurisht, se ka shumë gjunaje i njëri. Dhe po e mbrojnë fort, kështu që unë e shof qëndrimin e Mitsotakisit si një qëndrim për të arritur një rezultat, jo, ose ka halën asë për Berlerin, asë për... Jo, më halë skaj, se tokat i ka në Kretë, nuk i ka në imarë. Mitsotakisit, tokat e babajt i ka në Kretë, nuk i ka në imarë. Nuk e ka për vetëm, jo. E ka për shtetin grek, do. Nështë kjo që t'i e thejnë qikë për para, që ore, po të marin dhe këtë, po të quen dhe këtë që është, kriot një zinxhir dhe kriot një... Zajetnica e famshme, greke. Mos të duket që di profesorët, atë që se haritën në 110 vjetë mund të harinë në ndashtë. Më ka bërë përshtypje kur të gjohë për herë parë, që Greqia, që nga revolucioni i saj, 822, sa është, e deri mësot e ka të refishtuar teritorin e vetë. Dhe, pra, dyfishin e teritorit filistare e ka marrë nga fqinjë, se ku të ta marri. Natyrisht, pjesën të madhe e morën nga Turqit. Jo, turqve, ja u lanë ata se i buri ata turku për para, po... E prapë morën toka, Thesaria është... Jo, vetëm në piesën e Thrakës. Sigurisht e ka marrë nga neve, ka marrë nga Bulgarët. Do më thënë, ka një... Neve nuk e kemi studiuar, po ka një... Në basë 25-ës, së pastrimi etnik nuk u bë vetëm të Çamët, është bërë shumë edhe të Makedonësit dhe Bulgarët, ka pasur edhe përplasje të Jugoslavisë me Greqinë atë kohë. Sepse ata përzun një pjesë të mirë të atyre që neve ju themi Maqedona. Dhe Titoja, prandaj ja buri dhe emrin Maqedoni për kërcënim geopolitik Greqisë, sepse ajo e ka pasur në kohën e mbretërisë Jugoslave, e ka pasur Republika e Vardarit, nuk e ka pasur Maqedoni. Maqedonia vendosi Titoja pikërisht për si përgjigje ndaj spastrimit etnik që bën grekë ndaj maqedonësit dhe që ta kishte si një kërcënim ndaj Greqisë. Nuk i di këtë gjë. Jo, jo, është për... Jo, dakord. Është për kryeministrin Vardar. Edi Beni edhe bën ndaj bulgarëve spastrim pa llogaritur pastaj me turqit që ishte një periudhë midis dy luftrave ku ata bën shkëmbime popullsisht. Gjithsesi, një shtet i cili e deklaron vetë 99% të pastër etnikisht është i dyshim. Sidomos në Ballkan. Sidomos në Ballkan. Sidomos. Mund të jenë englezët se janë ishull dhe tension. Ben, deklaratat e Mitsotakis i shikon si një rritje, domethënë ajo miqësi e brisht midis Ramës dhe Mitsotakis. Jo, jo, unë deklaratat e tij i shikoj si një tentativë për të mbështetur idenë që e kanë pasur gjithjetë në Grekët që pjesa e jugut e Shqipërisë është... Po.
Është Greqia. Në Pësu. Greqi. Është e Pirë. Ata e Pirin, pastaj e quajnë, se ashtu e bën dhe emën, e Pirin Veriut. E Pirin e quajnë Grek ata. Pësoj që... Do është pikpamin... Shiko, ata quajnë edhe në Maqedonë, si ti quajnë Grek. Mirë po, studimet e fundit, Gjermanet, pak... Po, Maqedonësit janë slavë, por... Jo, Maqedonësit e hershëm. Maqedonësit e lashtësit. Maqedonësit e lashtësit kanë qenë një popull që natyrisht e vlerësuan kulturën greke dhe... Pikrish, si që... Absorbuan. U absorbuan nga vipame kulturore. Jo, u absorbuan sepse Maqedonësit e mbajtën për 100 sa vjetë të pushtuar Greqinë dhe pikrish të Athinën. Por teoritë e fundit janë që janë një popull si Iliriko-Frake, që e morën flisnin një dialekt të greqisës, elita drejtuese si gjuhë të kulturës. Si që flisnin edhe në Apollonin, në Durrës, në etjera, etjera. Apollonia dhe Durrësi kanë qenë koloni të tyre. Ishin koloni të tyre. Po që më vonë u përzien me popullsin vëndase dhe gjithësi u ruajt gjuha greke. Ashtu si që u ruajt... Maqedonia është një gjuhë më e madhe se një koloni, do më. Jo, pa tjetër. Jo, Maqedonia nuk ishte koloni, Maqedonia ishte një fuqi më vete, e cila mori, sepse dhe Aleksandri Madh studioj në Athinë, por, po pra, morën si gjuhë kulturët. Nuk së tjerë, po kishte mësus, kishte Aristotelin, që ishte bëjë atje, por nuk shkojë në Athinë, farë. Gjimo, së s'kishën bërë universitet, akoma, vërkët. Helena. Por kryoj... Qiko, mos arrojmë një diçka që edhe Cezari, kur e vran, nuk i tha në latinisht edhe ti brut, po i tha që e si file mu, që e si agori mu, diçka e ti, edhe ti djali imi tha, po ja tha në greqisht, nuk ja tha, jo më falë tekno mu, që e si tekno mu, se tekno, agori e tekno. Do me thënë, elita romake për do të derivon greqisht. Greqia për romakët ishte si Franca për rusët. Po. Do në pjesa inteligencës. Okej, të vim të trashgjimtari. E u largu. Të trashgjimtari kulturës Helene, të Fred Beleri. Ja, së është trashgjimtari. Këtu është nga promonazi. Këtu është difekti, se unë do ishë. Jo, është më falë, është profesor, është zgjedhja e Grekëve që të kenë një profesor si Fred Beleri. Sigurisht. Nuk ja u zgjodhëm neve. Jo për motive se e din që është burin mirë, po për motive se e din që... Theo, po mendoj që Beli është një farë mënyrë e katafur. Ajo duhet për të përplasur hapur, për mos pasur asë një merak, se... Po, Ben, deklaratet e Mitsotakis, kemi një... Unë besoj që zotë Mitsotakis jo është futur shumë thellë në këto, dhe kauzusin që ka përdorë në Shqipërisë, unë besoj që është kauzus për problemet e vetat brëndshme. Dhe për ngritjen shumë të politikës. Po përsa i fitoj? Fitoj për po bjeret. Por bjeret sepse tje di kur pason një pushtet dhe i gati po ka një pushtet gati autokratik. Sepse erë në fundit fitoj gati në mënyrë të dhunshme. Duket që ky kazus ka treguar që edhe në Greqi vetë, diskursi politik grek ka rënë jashtë zakonisht. Sepse po merret me një nga fqinjet i cili është shumë i pafuqishëm, ashtu si dhe Maqedonia e Veriut, dhe të kujtosh integrimi një vëndi që ka vuajtur aq shumë, është një gjë që tregon këtë pjesën e retorikës që ti mundon të mbyllësh pjesën e brendshme të vëndit. Prandaj grekët ti ke parë janë shumë të sikletshëm me problemet që kanë dhe i natyres të shi, me problemet sociale, me emigracionin, si të mos. Greqia dhe Italia kanë probleme të pafunde me emigracionin. Plus që ka hequr pak vëmendje edhe nga problemet me Turqinë. Është për të çuditur që një rast i tillë politika të shfrytëzoi për këtë, quhet edhe një gjë e mirë të paktën, zgjuarësi politike, por në fakt në pedigrin politike kjo tregon që nuk e substancë, por u shikon që Syriza nuk si e do. Diskursin politik të lartë me Shqiprin, një fqinjë dobet, dhe ka ullur me Turqin, ka një loj zbytë. Ka ullur sepse me Turqin po gjendë të gjuhë për shfrytëzimin e zonave ekonomike. Prandaj, ka zhvendosur tani tek Shqipria, me Maqedoninë e Veriut gjetë një zgjidhje. Unë besoj që herën mbas here ka përgjetur dhe me Italinë probleme, sepse e tillë është Greqia. Një vend jo shumë i fuqishëm ekonomik, por një vend i cili
luan shumë me këtë pjesën e historisë demokratike të tyre. Por ti shikon përveç disa individve të veçantë, për shumë Varoufakis, nxjerri ide shumë interesante për Europën e të ardhmes. Pjesa tjetër e Greqisë nuk shikoi që janë në pararoj të imazhit se si do jetë Europa të nesërmes. Prandaj ky diskursi për Shqipërinë me këtë është diskursi i cili lë shumë për dyshim. A kemi një dobësim të pozitës greke në Bashkimin Evropian mbas futjes së Kroacisë, Rumanisë, Bullgarisë, dikur ajo ishte pishtari vetëm i demokracisë në Ballkan në vitet 90. Patjetër. Sot janë katër vende. Patjetër. Sepse patjetër, sepse Kroacia megjithëse është inferior, është vendi fundit që është futur, po luan jashtëzakonisht fort. Dhe po luan edhe me këtë pjesën e identitetit të Europës qendrore. Dhe Europa qendrore ka një lloj shikimi shumë të largët të Greqisë që nuk e duan. Nuk besoj që Bullgaria me Rumanin mund të trandin Greqinë. Jo, nuk janë fuqishëm. Gjithsesi, në një farë mënyre e zbusin peshën e Greqisë. Të kuptoj që do të thuash. Ja, do me thënë, nuk dëgjohet vetëm raporti grek në BE. Por edhe unë jam i mendimit në ty që pjesëmarrja e Kroatëve, që jo vetëm me Evropën qendrore, por edhe peshën po thuaj se të barabartë që kanë në Francë, mos harojmë që garda mbretërore franceze dikur ishte kroate, nga rrjedhë dhe fjala grabat, sepse ata ishin me grabat, kështu që kjo i bën që të gjitha faktor që kroatët të jenë një kundërpesh e grekëve në Ballkan. Besoj se ka probleme të tilla. Unë jam dakord me atë pjesë. Shumë bën shumë e bon sens, ja, profesor. Siko, nuk duhet t'i thjeshtojmë gjërat dhe t'i bëjmë hapur armisirat ose misirat. Janë shumë komplekse fenomene. Profesor, kanë miratuar në gjyre zoluta, një të parlamentit Europian dhe një të partive populore. Problemin e kryeministit grekë, kërë nuk e kanë marë seriosisht. Relativisht të thjesht. Beni e tha, bëhet për politikë të brëndshme. Nuk t'je pe rasti shpesh të tregohesh sot patriot. Pse se të gjithë duan... Dy rezoluta, Parlamenti Europian dhe Partitë Popullore. Duan që sot koha është koha mirëkuptimeve, paqeve, se më të tash. Me luftën në Ukrainë? Lufta në Ukrainë është tjetër gjë. Është midis slavësh, midis dy kombeve që kanë qenë bashkë, por më sa duket kanë pasur probleme. Se Ukraina si në luftën e dytë botënore i pritën gjermanët relativisht mirë. Pastaj që gabimi i tyre që u sollën rëndë dhe ata kështu që problemi i sotaqit është ky. Ka një rast të tregohet patriot, një mbrojtës i grekëve kudo që janë. Greqia pretendon që ka akoma grekë edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në Bullgari, edhe në Turqi. Kështu që është për hatër të votave në fundit. Për të bërë një përshtypje që në këtë aspekt i sotaqit është patriot. Pastaj ka plot aspekt e vota. Ka ekonominë, më thash, po në këta aspekt se nuk të vjenë për ditë kërë rast. Në vërtadër. Pandaj po e bëjnë kaqë. Nuk besoj që në Beleri tjetë një problem mi dysë dy vëndëve tona, e më të tashë. Së më bushë. Nuk të ndotë më shumë. Mirë, dakor. Jo, nuk të ndotë, do më dhe nuk ditë themë, jo se... Mendoj që me rritin e fuqisë të shqiptarëve do bjerë dhe presioni grek, po, si i thaj, kujdes nga greku edhe kur të bëndurata. Mi pra, ajo është historie vjetër dhe tash. Se ka një debat që Greqia kur s'ka vënë vetën, ndaj nesh është e vërtet që s'ka vënë vetën, por Greqia gjithmonë... Po pra, që kanë bërë për neve që? Që vendimi të marë për Shqipërinë që vëndi fundi që ka vënë miratimin, qoftë për antarësimin tonë në BE, qoftë për heqjen e vizave, gjithmonë vëndi fundit ka qenë që e ka vënë miratimin nga Bashkimi Evropian, nga vëndet e Bashkimit Evropian. Pra, nuk ka vënë veton, por presionin e ka bërë deri në fund, deri në momentin e fundit. Ore, aja bënde presion dhe më hapur, nisëshin ato fshesat nga Greqia sa herë që acarohesh për një gjë fare dhullë, vini në Shqipëri me mira, dhe migranti ishin pa dokumenta, pa gjera. Tani është qetësuar e situatë, tani dhe shqiptarët e Greqisë më të mençurit, kanë ikur perëndim, nuk janë në Greqi më, por janë bërë me shtëpijat e tyre, po marrin dhe shtetësinë, do thonë. Janë integruar. Një pjesë. Janë integruar, pra, të kam parasysh. Unë e mbaj mend në vitin 2000, profesor, 2002,
kur unë isha konsul në Bari, filloi një val shumë e madhe shqiptarës që të vinin nga Greqia dhe vinin në Itali, ca që ndronin në Itali, të tjerët vazhdonin për në Gjermani, por ka qenë një val pa fund shqiptarës, 2003, dhe në 2002, 2003, 2004 që isha në Bari. Është ajo që bëjnë sot afrikanët e burë? Po, jo, ata i, është në fakt ajo që po bëjnë sot vetë grekrit ose le them italianët që po ikin në Gjermani. Kupton? Ja, a thua? Që kanë bërë po, më përpara. Po, e kanë bërë. Ti, është një problem i madh, ikja e, edhe spanjollët po ikin në Gjermani, mjekët, intelektualët. Flak, pa, intelektualët. Jo, po janë edhe kuzhinierët, kamarierët sot po, në, prap, po, në veriun e Italisë po afrohen. Nuk janë ata që vojnë për bukë në gojës. Jo, po edhe në Greqi këta nuk po vuanin për bukë në gojës, vinin për kushte më të mira dhe për një integrim më cilësor që bënte italiani. Leja e permesot, ndërsa në Greqi e ende duhet ta bësh nga Hasan në, në Jorgo, ose në përndryshe smerë leva, gjithsesi. Profesor, duhet flas pak me ju edhe për rastin e fundit. Është rasti i Dritan Goxhajt, gjykata hapi rrugën e ekstradimit. Ndërkohë komandantët po mbahen në Hagë dhe ende nuk po shifet një le themi akuz serioz ndaj tyre. U tha ajo, ata do mbahen shumë vite në Hagë, derisa kur të dalin pastaj të jenë njerëz që nuk integrohen dot më në politikë, në jetën e vendit, më thënë tash se u bën 3 vjet që janë tani. Mendohet që procesi nuk mund të mbarojë para 4 vjetësh. Me këtë ritëm që ka njësur, që janë 20, 20 dëshmimtar të akuzës që kanë kaluar, ndërkohë që janë 300 atë që pretendohet. U tonë të sa të zgjast, pasaj dhe fillojnë dëshmimtarët e mbrojtjes. Edhe ata është një historim vetëm, më të ta shu që gjithë që parashikohet të vënohet shumë. Dhe më të them, kjo është qëllimi, bile. Ti mbajnë sa kohë të brënda në mënyrë që jo t'i dënojnë, por do t'i dënojnë me kohën e paraburgimit, se pastaj diskretohet keq gjykata, por do t'i dënojnë ma i vjetë sa i mbajtën brënda dhe... Kështu që... Ishte një veprim i zgjuar atyre se do Albi Kurti. Ata në një farë mënyrë i hapën rrugën Albin Kurtit me këto arrestime. Zbesoj se e kanë menduar, kuptum. Okej, të lutem, ka një zhurmë telefoni, mund ta... Mund ta ndu dhe fakt? Telefoni ime, bërë, harrova ta ndu. Okej, ka problem. Erman, Erman, të lutem, ke mere të telefon, të ndëj, mere... telefoni mere në studio. Mere gjithë qapë të ndëve, atëhere, Ben, ti si e shikon problematikën e ekstradimit të Dritan Goxhajt, një kërcënim ndaj dëshmitarve, apo një hapje në një teren pikrisht për të zgjatur procesin? Të them të drejtën, jam i çik konfuz për njerëzit vetëm që në rastin e kryetarve të grupeve UÇK-s, të dy grupeve UÇK-s në Prishtinë, të cilët kishin evidenca të dëshmitarve, nuk di se çfarë ka pasur në dorë Dritani për të kallëcuar. Dhe ky është një problem shumë i madh për seriozitetin e gjykatës. Në rast se ka elemente të tjerë brenda të cilat ne nuk i dim, këtë nuk mund të them dot. Por ka një problem shumë të madh edhe në një fakt tjetër. Për shkak të një mos serioziteti në Shqipëri, të mënyrën se si artikulojnë shumë njerëz të cilët kanë pas lidhje me Kosovën, përsa i përket ngjarjeve, personazheve dhe të tjera, unë kam përshtypjen se bëhen vetë target për të bërë pjesën protagoniste. Sepse jam i sigurt, luftën e Kosovës e njohin vetëm pak njerëz dhe mbi të gjitha, në momentin tashme që po flitet për luftën në Kosovë, po tregojnë të vërteta për zinxhirin drejtues, po tregojnë të vërteta mënyrën se si drejtoheshin, po tregojnë të vërteta mënyrën se si jepeshin urdhrat. Dhe kjo e para po prish gjithë paradigmën e luftës Kosovës, që nuk ka qenë luftë organizuar, po ka qenë luftë sporadike. E dyta, një pjesë të personazheve që kanë mbajtur luzmën e personazheve të mëdhej, po dalin që kanë qenë personazhe periferik. Dhe e treta, mënyrën se si ne flasim në shumë momente për personazhe, për njerëz që akuzojmë të tjerë,
dhe mënyrën se si një gjykatë e tillë që ka pasur kohë, ka pasur fonde, ka pasur mënyrë vëzhgimi të merret, unë mendoj që ka diçka që nuk shkon. Ose njerëzit të cilët po merren me këtë duan të fitojnë kohë. Në rastin e Tanit, unë nuk besoj se Tani të ketë ditur emrat dëshmitarësh, sepse dëshmitarët atje janë të indeksuar përveç një pjesë të njerëzve të LDK-s që kanë dalë hapur se kanë qenë kushuria të afër. Pjesa tjetër janë të indeksuar, por në rastin e Zotit Aradine për shkakun është folur në mos gaboj që janë ekzekutuar dëshmitar disa vite më përpara, që kanë qenë ata të indeksuar dhe jo prej nesh, po prej të huajve. Në rastin e Tanit unë nuk besoj që Tanit ketë pasur akses në kështu. Më vjen keq e para për shërbimet tona inteligjente, sepse duhet t'i japin një lloj përgjigje. Do thonë njerëz të tillë që nuk kanë akses në shërbime ose në burime të klasifikuara, ti nuk mund t'i akuzosh ose në sensin mund t'i këshillosh që mos flasin kot, po njerëz që nuk kanë akses në dokumenta, unë nuk e kuptoj se si mund t'i akuzosh. Vedem në vëndin tonë, kam përshtypjen sepse dëgjoj vazhdimisht, ky ka qenë spion, ky kështu, po çka ka spionuar? Kur ti nuk ke pasur akses në burimet klasifikuara, mund të akuzosh profesor Klosin që ka pasur gjithë dokumentacionin, po s'mund të akuzosh njëri që asë nuk ka lidhe fare me pozicionin e Zotit Klos. Dhe kjo mungesë seriozitetin duket ka ardhur fillimisht nga Kosova. Njerëzit të cilët e votuan duhet me ndonin shumë mirë për të gjithë të platformë. Mm-hmm. Po me çfarë shikoj, jo vetëm kanë zituar, jo vetëm janë treguar të cekët, po e treta, po prishin paradigmën e luftës së UÇK-s. Që se keni vënë më re me kujdes, nuk flasin me kosovarët për numrin e veteranëve. Gjithmonë më shumë tashmë po tulaten ata që thoshin që jemi heronjë kështu. Sepse dhe komandant të Remit, komandantit Lapit i dolën që i thanë që ti s'ke luftuar fare. Dhe i tha Aradine, që është nga njerëzit kryesor. Dhe llogaritë se si është ky zinxhir pastaj tek njerëzit më poshtë. Dhe kjo personalisht më shqetëson sepse është një luftë që kosovarët e kanë bërë pjesë të identitetit të tyre, sepse identiteti i tyre është identitet në formim, ashtu siç është dhe shteti. Është një identitet shumë problematik, sepse është një identitet brenda kombit dhe është një identitet tjetër social, shtetar tani, që ata e duan jo me Shqipërinë. Dhe gjitha këto, kur mendon dhe rastin e Tanit, që prapë për sërisu, nuk besoj se Tanit ka pasur akses në burimet të klasifikuara, dhe nuk di çfarë kanë nxjerrë. Po, ata dy njerëzit të cilët janë çuar në Hagë, ata janë provuar që ata kanë nxjerrë emrat të dëshmitarve, dy kryetarët e grupeve të UÇK-s në Prishtinë, që janë në Hagë. Po Tani ka qenë njëri thjesht, qytetar i thjesht. Të paktën, unë po gjykoj në mënyrë racionale, me informacionin që kam, po së... Qartë. Okej, profesor Jethani, një farë mënyrë, ata do rrinë dhe i sa tjenë të parën cishën politikë. Kemi thonë dhe erë tjetër. Jo, më të thëmë pasur bindje. Në qartë. Ka dhe në pasur bindje me qenë se... Po, kjo, do më thënë një qërë... Por, kjo puna që e kurtit më prishë më dhjenë që tani. Pa. Nuk e parashikuan që kjo mund të ndimon të ardhin e kurtit. Me sa duke t'jo. Po, problemi është që kanë lënë tokë të djegun nga ana tjetër. Këta dy të tjerët që janë vënë... Shiko, ka një kjo. Edhe kosovarët janë burur shumë me luftën. Janë shkruar aq shumë monografi nga luftëtarë, gjoja nga njerëz dhe aty brenda kanë akuzuar Jakupi. Ma me keq për Jakupin, se Jakupi vërtet është buri i Zoti, historian nga profesioni, do, dhe i ka shkruar goxha. Do unë ngutën të shkruan libra për luftën dhe aty është kthyer në bumerang. Pa, është kthyer në bumerang. Bumerang. Së mos sot të argumentave që ka po. Prokuroria speciale janë gjërat që kanë shkruar vetë ata atje, të cilat natyrisht ata s'kan thënë kurrë që kemi bërë krime, po që aludojnë që është qartë, është qartë deduksione.
Është ai problem. Tash për rastin konkret nuk di të them gjë se. Duhet shohim përse do akuzohet. Kjo është një akuzë fare për dy nga dëshmitarët, domethënë. Nuk di më. Njëri është në Kanada, ka asnjë politikë. Nuk është se nëse duan të japin një mesazh me këtë kërkesë që kanë. Ka një mesazh. Don që të tjerë mos ngatrohen të rinë larg gjykatës. Ndoshta edhe që mos flasim kundër gjykatës, sepse ky ka shkruar shumë. Të rinë larg gjykatës. Do shta është këtë qëllimi. Profesor Klosi, faleminderit që ishët me mua. Pun të mbarë, juroj. Ben, faleminderit që ishët me mua. Faleminderit dhe juve që në ndoqët. Natën e mirë.